Sa shohim Lekën Drejaj që do të shkojnë deri në fund, realizon Daniel Lekën Drejaj. Kryesor, mund të them ashtu në planet e trajnerit Kristit që po dalë të jetë Jones. Vim pikë të para edhe nuk qëlloj Lekën Drejaj, Sara dhe edhe një tentim tjetër nga Jehens Manigat i cili. Tek Lekën Drejaj shini mënyrën se si e shpëtan atop Daniel Lekën Drejaj dhe në qëfar mënyrë asiston për Pepajn. Asim, rikëtan tupin të Kshala që do të ndonë për 3 pik, Drilion Shala realizat Zekiqi të Dallas. Dhe në fund, Jordan Dallas është i sakt. Dhe në fund, Brooks është i sakt. Arjan Azimi, misin e 3 lojtarve të vllaznimit realizat. E shohim edhe Brooks që realizon. Saktë Regjepi e merr topin teksa të kemi tentim për 3 pik. Realizon Labinot Kelme. Në ato tentime të para edhe një tjetër top i humbur i Xhakovarve, Arjan Azimi deri në fund realizon. Lapi bukur tek Jones. Të cilat falin po luajnë si mysafir në palesën e tyre Prince. Tyrus Prince nga gjysmë distanca edhe njeri sakt. Lekën Drejaj bukur tek Dallas që realizon Jordan Dallas. Shatri Azimi edhe njerë Arjan Azimi diri në fund edhe njerë është i sakt. Jones diri në fund Myron Jones për shkak që Istoku vazhdon të ketë probleme me palestër e pat super depërtimi në Arjana. Jordan Dallas në 10 pike 9 kërcime po luan. Pepaj deri në fund shkon. Kelmendi heziton të gjuan e Gjen Prince. Shatri të gjuan për 3 pik realizon Shatri. Vej do të nëton për 3 pik Jalen Ray realizon. Ray realizoj para brakesh për 3 qëllan edhe trishën e dytë. Brooks 8 sekunda dhe në fund të sulmi të skuadrës e Istokut. Në tim për 3 pik Zakuan Brooks realizon 38-22. Lekën Drejaj tek Jones do të nëton për 3 Myron Jones edhe për 3 qëllan njerë. Do të shkon deri në fund dhe me ngulitje kësaj radhe. E thash në fillim nuk ishte nga më të prep. Nazimi gjeri në fund Arjan Azimi. Të dy përfunduan në jashtë e vijave në anën tjetër. Bukur Lekën Drejaj për Lapi. Ka qenë skuadra dhe qyteti, skuadra e Vllaznimit dhe qyteti i Xhakovës. Teksa po e shojmë Maniga deri në fund realizon dhe ndalet e në mënyrë të palejuar. Zua 17 pik. Vjen edhe pika e 19. 7. Arjan Azimi edhe njerë bukur me lëvizjen mashtruese. Do kemi të ti për 3 nga Jalen Ray realizon. Kush i mban atop duk të ndon. Lapi Jones për 3 pik realizon Myron Jones. Azimi të gjuan për 3 pik në sekundën e fundit. Tek Shatri Prince do të ndonë për 3 pik. Tyrus Prince realizon edhe i trishe për të Ray edhe një tjetër të ndonë për 3 pik. Jalen Ray për gjigjet. Shatri në anën tjetër edhe i realizon. E në anën tjetër. E topi vjedhur tani nga Da Syla që do të shkondi në fund realizon dhe ndalet. Në zonë Cingu do të gjua në sekundat e fundit me të futur në luj. Skuadra e Vllaznimit aty ku e lan edhe
Lapi do të tenton për 3 pikë. Shëndret Lapi. Të gjitha këto tifozëri të vazhdojnë me atë që kanë nisur dhe me bukurinë e basketbollit dhe në mënyrë korrekte të përkrahen ekipet, të festojmë të gjithë së bashku.